I shkreu i autoritetit rrugor shqiptare Viz Berberi është arestuar me vendim gjykate, pas kërkesës së përgurisë posashme për akuzën e korupcionit e pastrimit të parave. Nga hetimet ka rezultuar se Berberi është i përfshirë në gjasht tendera që spak pretendon se janë dhe në mënyrë abuzive, tre në konë që ishte dretori eficiencës se energjisë dhe tre si dretori arëshë. Totali tenderave kap një vlerë për rreth 2.2 milion euro, përveç Berberi në pranga janë vënd dhe Valter Begaj, dhe Ervis Lami, administrator të kompanisë Dam, që dyshojt se kanë përfituar tenderat në mënyrë abuzive. Referuar hetimive rezulton se Berberi ka qenë administratori kësaj kompanie, ndërsa ka dhe ndoreqe në shkur të 2019-ës. Spak ka dyshime se Berberi fillimir si dretori eficiencës e energjisë, ka zhvilluar tre procedura prokurimi me vlerëth 1.2 milion euro, që më pas janë fituar nga kompanija Dam që dretoj nga Valter Begaj, por që de facto si pas pak, kompania zotëroj prej berberit, po kështu progëria dyshon se në kohën që berberit drekton të arëshë, e njëta kompani ka fituar tre tenderat të tjerë, me vlerë rreth 1 milion euro.